Kreu i partisë së Lirisë Ilir Meta u ndal këtë të mërkur tek çmimi i naftës në bursën ndërkombëtare. Meta u shpreh se vetëm në Shqipëri nuk po merren masa për konsumatorët, por merren në funksion të qeverisë. Vetëm këtu në vendin tonë kjo gjë nuk reflektohet. Kudo merren masa për të mbrojtur qytetarët, për të mbrojtur konsumatorët, për të mbrojtur supermarketet e thjeshta. Vetëm këtu punohet funksion të kryo oligarkut, Edi Rama dhe gjithë ogizve tin në çdo sektor. U bë kaq kohë që është propozuar, edhe janë propozuar, edhe nga opozita, edhe nga partia e Lirisë, që të dërmejnë disa masa, si që është edhe pezullimi, taksës qarkullimit dhe të karbonit. Asnjë reflektim për kundrësi. Grumbullohet nga xhepat e gjithë shqiptarve rreth 200 milion euro në vit nga kjo taksë, por përdoret vetëm 20 milion euro për mirëmbajtje. Pra, 200 milion grumbullohen me destinacion mirëmbajtjen e rrugëve, të autostradave, por shikojeni dhe studimin dhe investigimin e shkëlqyer të monitorit, vetëm 20 milion investohen në mirëmbajtje. Ku shkojnë 180 milion tjera? Sigurisht që shkojnë në kostot e fryra, të PPP-ve, të koncesioneve, sepse po të shkonin të gjitha për mirëmbajtje, nuk do të ishte kjo gjendje e mirueshme që ju shikoni. Prandaj jemi këtu për t'i thënë dalë kësaj rrjepje të pamëshirshme që në këtë krizë të jashtëzakonshme, ku çmimet po shkojnë në qiell, vazhdojnë të viden, të grabiten pamëshirë në mënyrë mizore të gjithë qytetarët shqiptar. Edhe deputeti Petrit Vasili ka deklaruar se shqiptarët po viden me anë të rritjes së çmimeve, kryesisht atij të naftës. Ai tha se duhet të shkrihet bordi i transparencës dhe të ndërhyhet në taksa. Ku kuptoni, keni shumë qartë që niveli në bursa është më i ulët se përpara luftës. Pra të gjithë kuptojnë më së miri që vjedhja, një vjedhje mafioze organizuar, që në kokë të kësaj është vetë qeveria që drejton vjedhjen, mban një çmim të tillë. Që në 9 mars të këtij viti, pra që në fillim, jemi gati 7 muaj më parë, iniciativa është, projekt ligji është në kuvend. Në emër të Partisë Lirisë ndodhet aty, pra ka 6 muaj tërë, dhe çka ndodhur? Në funksion të këtij organizimi mafios, asë nuk është marrë në diskutim. Ne edhim shumë mirë që ata mund të amarin, mund të rëzojnë, sepse kanë edhe votat edhe komandën e mafjes atje në parlament, por ka që i fort të shurdi mafjes, sa asë diskutimi nuk e kanë lejuar. Pra 8-7 muaj, 8 muaj, mbahet aty. Çfarë kanë bërë të gjithë vendet? Pra cili ka qenë mekanizmi? Mekanizmi për këtë çështje ka vetëm dy rrugë: shkrirjen e menjëhershme të bordit mafioz të rrjepjes dhe dyta ndërhyrjet menjëhershme për tek taksat. Ndër të tjera, Meta e konsideron edhe çështjen e zgjedhjes së kufirit detar me Greqinë si një krye afer të Ramës, i cili sipas tij është i kapur. Kjo e çështja e detit është një krye afer shumë e rëndë. Ajo që do t'i lutesha gjithë është që të mos bjen lojën e Edi Ramës për të nxitur retorika antigreke edhe për këtë çështje, sepse Greqia ka qenë në interesin e saj dhe është në interesin e saj për të gjetur një zgjidhje. Deputeti i Partisë Demokratike, Luan Baçi, me foltore të vendosur përpara senatorit të Fierit, ka vijuar me denoncimet për aferën e djegësave. Baçi u shpreh se Ministria e Mjedisit firmosi kontratën 30 milion euro për pronarët në kërkim të incineratorit të Fierit, pa VKM dhe pa e botuar në fletorën zyrtare. Një kontratë koncesionare është lidhur mes Ministrisë e Mjedisit dhe kompanisë Integrated Technology Waste Management. Vlera e kontratës është 30 milion euro. Partia Demokratike, opozita dhe aktorë të ndryshëm të shoqërisë civile e kanë denoncuar pa ndërprerje atë koncesion që tashmë është kthyer në një mega aferë. Thuaj se 6 vjet më vonë, ende ka shumë pyetje, por nuk ka asnjë dilemë.
pronar dhe senatorve janë në kërkim, ndërkohë që produktet e veprës penale nuk po bllokohen. Ndër të tjera, Baçi parashtroi edhe pyetjet për inceneratorët. Pse nuk ka një vendim të Këshillit Ministrave për 30 milion euro e inceneratorit Fierit? Pse kjo kontrat, 30 milion euro, nuk është botuar fare në fletoren zyrtare? Pse u ndërtua në një vend tjetër inceneratori jashtë nga 10 vendodhjet që përcaktoi Bashkia e Fierit? Pse janë dhënë 25 milion euro dhe nuk janë investuar as 12% e tyre? A mund na thoni se çfarë ka ndodhur me 88% të këtyre parave? Për pak ditë vjen muaj shtator. A do të filloj punë ky incinerator? Pse nuk ndërpritet kontrata dhe të dërgohen për ndjekje penale për gjejësit e kësaj afere? Presidenti i Republikës Baran Beka e shpritur nga komandati KFOR, General Major Ferenc Kajari. Ky i fundit i ka informuar presidentin Beka mbi situatën e sigurisë në Kosovë, veçanërisht në veri të saj, ndërsa ka vlerësuar profesionalizëm e efektiveve të FA në misionin e KFOR. Presidenti Baran Beka e vlerësoi rolin e pazëvendësueshëm të NATO-s dhe KFOR-it për ruajtjen e stabilitetit dhe sigurisë në Kosovë dhe në gjithë rajonin. Në orët e pasdites, presidenti i Republikës është ndalur në Pejk, ku është takuar me efektiv të forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë, pjesë e misionit paqëruajtës KFOR. Ndërkaq vlerësoi kontributin e çdo efektivi të forcave të armatosura. Presidenti kërkoi kujdes në përmbushjen e misionit të tyre. Rendi kushtetues i Kosovës nuk duhet cënuar, tha presidenti Baran Begaj gjatë takimit me efektivet e forcave të armatosura. Policia e Elbasanit ka shpallur sot në kërkim 64 vjeçarin Feizullah Çapja, babain e të shumë kërkuarit Florent Çapja. Gaburime bëhet me dije se një kontroll i befasishëm me urdhër të SPAK-ut u ushtrua në servisin e Feizullah Çapjas, me qëllim kapjen e të birit që është shpallur në kërkim. I shpalluri në kërkim nuk u gjet, por nga kontrolli u sekuestrua një mjet i vjedhur, targa një kapele policie si dhe municione luftarake. Në servis u gjen një makine tipit Alfa Romeo, e cila ishte grabitur më datën 18 prill të vitit 2019 në Kavaj. Policia shpalli në kërkim pronarin e servisit Feizullah Çapjen për vepra penale, mbajtje pa leje armëve, armëve shpërthyeseve dhe municionit, mbajtja pa të drejtë uniformës dhe sigurimi i kushteve dhe i mjeteve materiale për të kryer vrasje. Ndërkaq policia po vijon punën për lokalizimin dhe kapjen e 64 vjeçarit. Florent Çapja është i shpallur në kërkim dhe i akuzuar nga SPAK si porositës i vrasjes në 2012 në të Babe Bir, në Zirë dhe Gentian Beqirit në Elbasan. Rënja e euros në kursin e këmbimit valutor me lekun e ka kaluar pikën më të ulët dhe moneda europiane po fiton sërish të rënë. Euro këmbyë këtë të mërkur me 117.18 lek në rritje me 0.12 pik krahasuar me ditën e marrë. Kjo vlerë është 0.58 pik më e lartë se vlera minimale historike e kursit euro lek, që u shënua më datë 27 korrik të këti viti. Arsye kryesore që e ka frenuar rënjen e euros, sidomos në muajin e fundit, ka qenë blerët e valutës nga cash, për nevojat e importit të energjisë elektrike, ku në ditët e fundit ka kryer blerët e mëdha valuta, që kanë ndikuar në rritjen e kursit të euros, dhe në kulmin e sezonit turistik. Vlerat e këmbimeve të cash në tregun valutor janë konfidenciale, megjithatë mbështetur në të zonat jo zyrtare, vlerësohen se vetëm për muajin korrik janë kontraktuar rreth 50 milion euro energji nga importi, ndërsa në javën e parë të gushtit blerët kanë arritur në 22 milion euro. Një sasi e tillë valute e bërë është e konsiderueshme për përmasat e tregut valutor shqiptar dhe kursi nuk ka pasur lohate të mëdha, pikërisht për shkak të prurjeve sezonale. Në muajin mars, kur cash realizoi blerje të paqëndruara në vlerën e 130 milionë eurove, kjo solli një efekt paniku në tregun valutor, që u qetësua vetëm pas ndërhyrjes së Bankës së Shqipërisë. Sipas burimeve nga tregu, cash kryen blerje valute me operacione direkte me një numër të kufizuar të bankave tregtare. Në rast se blerjet do të bëheshin me procedura konkurruese, ndoshta efekti mund të ishte më i kufizuar. Të dhënat e deri tanishme treguan se ky sezon solli numrin më të lartë historik të turistëve të huaj në Shqipëri. Megjithatë, rritjen e çmimeve, prurjet e larta të euros nga sezoni turistik u reflektuan në një rëndë të kursit të këmbimit të euros në vlerat më të ulta të regjistruara në një herë. Pilgrimazhi në malin e Tomorit do të nisë më datën 18 gusht deri në datën 25 gusht. Çdo vit mali i Tomorit qëndrohet në vendin shpirtëror për mijëra pelegrinë që adhurojnë shenjtin e tyre Bazali. Edhe këtë vit besimtarët bektashian po përgatiten për pelegrinazhin e shenjtë në malin e Tomorit, për të ndjekur ritualet e shenjta dhe për të vizituar objektet e rralla të kultit, tyrben dhe të qen, që ndodhen në majën më të lartë shkëmbore të Shqipërisë. Sipas traditës, pelegrinët mbërrin në pikën më të lartë të malit të Tomor, ku në një teqe të vogël prehet shenjtja Bazali. Me mbërritjen e tyre në mal, pelegrinët ngrenë çadrat në këtë vend të shenjtë duke kryer jo vetëm kurbanin e festës, por duke ngjitur me këmbë dhe majën e malit të Tomorit, i cili ndodhet 2416 metra mbi nivelin e detit.
Nga ana e policisë së Berëratit është hartuar plani i masave për garantimin e rendit dhe sigurisë, për parandalimin e aksidenteve, rritjen e sigurisë rrugore, garantimin e qarkullimit normal të mjetëve dhe këmbësorëve në akset rrugore, si dhe në zona turistike. Para dhe gjatë dhe pas zhvillimit të pelegrinazhit në Malin e Tomorit për këtë periudhë, drejtuesit e mjeteve që do të marrin pjesë në pelegrinazh u kërkohet të zbatojnë rregullat e qarkullimit rrugor, të respektojnë kufizimet e shpejtësisë dhe të mos drejtojnë mjetin në efektin e alkoolit, si dhe të evitojnë përdorimin e telefonit gjatë drejtimit të mjetit, si dhe të përdorin rripat e sigurimit. Gjithashtu është ndaluar qëndrimi dhe pushimi i mjeteve në akset rrugore. Drejtuesit e mjeteve të zbatojnë dhe të ndjekin udhëzimet e punojësve të policisë për vendet ku do të lejohet pushimi dhe parkimi i mjeteve. Pas rreshjeve të dëndura të shiut, të cilin bizitoruan në vendin ton gjatë fillimit të kësaj jave, temperatura do të përfshihet në valet e të nxehtit afrikan. Kjo do të bëjë që pjesa më e madhe e territorit të jetë në ndikimin e motit të kthjellët dhe vranësirave të lehta e kalimtare, ku më të dukshme do të paraqiten gjatë orëve të pasdites dhe natës. Lagështira e lartë në ajër do të bëjë që i nxehtit të ndjehet shumë në disa zona të ulëtërsisë perëndimore. Temperaturat e ajrit do të rriten ndjeshëm në mëngjes dhe në mesditë, duke luatur vlera ditore nga 11 Celsius deri në 35 Celsius. Për pushuesit e kushtit, kjo javë do të jetë në favor të tyre, pasi ky është sezoni ku turistët janë të shumtë në vendin tonë. Të moshuarit dhe fëmijët këshillohet që të qëndrojnë në ambiente të freskëta, pasi termometri do të shënojë temperatura të larta. Të njëjtën më datën 18 gushtu dhe heqësit e Kosovës dhe të Serbisë do të takohen në Bruksel mes shtimit të tensioneve dhe retorikës mes të dy vendeve. Ekspertët ndërkombëtar nuk presin arritjen e ndonjë marrëveshje, ndonse takimet shihen si zhvillim pozitiv për uljen e tensioneve në rajon. Ekspertët i bëjnë thirrje Bashkimit Evropian që të ndryshojnë politikat e zgjerimit pasi momentalisht ndikimi i bllokut evropian ka shënuar rënje. Tensionet e fundit në mes të Kosovës dhe Serbisë e kanë nxitur Bashkimin Evropian dhe NATO-n të ftojë kryeministrin Albin Kurti me presidentin Aleksandar Vučić në Bruksel më datën 17 dhe 18 gusht. Ky do të jetë takimi i tretë në Bruksel mes tyre. Takimi i parë ishte në qershorin e vitit 2021 dhe i dyti pas një muaji në Korrik. Asnjë nga këto takime nuk prodhoi rezultate. Ekspertët nuk shprehen optimizmas për takimin e tanishëm. Ajo që nxit edhe më shumë mosbesim është retorika e shpërsuar e udhëheqësve të Kosovës dhe Serbisë. Autoritetet greke kanë akuzuar ato turke se kanë sjellë në brigjet e lumit Evros që ndanin dy vendet, një grup emigrantësh nga Turqia dhe më pas me anë të forcës si kanë detyruar të futen në territorin grek. Grupi prej 38 emigrantësh, 22 burra, 7 fëmijë dhe 9 gra mes tyre një shtatzën, janë gjetur të bllokuar në një ishull të vogël, përgjatë kufirit greko-turk, por vetëm dje janë zbuluar nga policia greke e kufirit, pasi kishin kaluar lumin dhe janë dërguar në një prej qendrave të pritjes e emigrantëve. Pamjet e publikuara tregojnë një gomone buzlumit, si dhe emigrantët të shoqëruar nga policia greke. Ka ditë që ekzistenca e tyre është konfirmuar nga mediat e huaja dhe agjensitë të drejtave të njerëzit, të cilat theksonin se ata ndodheshin aty prej disa javësh të bllokuar, ndërsa është ende e paqartë nëse ishulli ku ndodheshin i përkisë Turqisë apo Greqisë dhe nëse duhet të ndërhynin autoritetet greke apo turke. Është bërë me dije gjithashtu se një vajzë 5 vjeç ka humbur jetën në ishullin në fjalë nga piskimi i akrepit. Çështja në fjalë ka ngjallur reagime të shumta në Greqi, por opozita ka akuzuar përsëri qeverinë se ka gënjur dhe ka mohuar për shumë ditë ekzistencën e emigrantëve, duke i lënë pa ndihmë ata në kufi dhe duke rrezikuar jetë njerëzish. Vitet e fundit Greqia ka mohuar vazhdimisht se ka dëbuar me forcë refugjat ose emigrant në zonat e saj kufitare, toksore apo detare. Numri i emigrantëve që hyn nga Turqia në Greqi ka rënë ndjeshëm që prej vitit 2015 gjatë krizës migratore. Por në 3 muajt e fundit janë regjistruar mbi 4100 mbërritje, ose 113% më shumë se e njëjta periudhë vitit të kaluar. Zgjedhjet e 25 shtatori do të përcaktojnë nëse 45-vjeçarja Giorgia Meloni do të bëhet kryeministja e ardhshme e Italisë. 100 vjet më parë, në shtatorin e vitit 1922, erdhi në pushtet Benito Mussolini, diktatori fashist i Italisë. Në vitin 2019, zonja Meloni përcaktoi me krenari kandidatin Gjao Giulio Cesare Mussolini, sërnipi diktatorit, si një kandidatët e saj për Parlamentin Evropian, megjithëse ai përfundimisht humbi. Lorenzo Preglasco, i cili drejton firmën e sondazheve YouTrend, thotë se shumica italianëve nuk i kushtojnë shumë vëmendje pikpyetjeve lidhur me antifashizmin dhe neofashizmin. Anketa e opinionit publik tregon se trashëgimia e fashizmit shihet si diçka e së kaluarës. Por zonja Meloni dëshiron që në arenën ndërkombëtare, partia e saj të vlerësohet si konservatore dhe jo ekstremi të djathtë, ku flitet për mundësinë që ajo të marrë postin e kryeministres. Përmes videomesazheve në anglisht, frëngjisht dhe spanjisht, zonja Meloni shpreh se fashizmi i përket së kaluarës, duke dënuar qarshtypjen e demokracisë dhe ligjet poshtëruese kundër popullsisë ebraike. Në Italinë e viteve 1938, Komiteti i Vogël Ebrek ishte të ndalur me ligj arsimin, biznesin dhe pjesëmarrjen në shumë aspekte të jetës së përditshme. Shumë ebrej italianë u dërguan në kampet naziste të vdekjes gjatë viteve të fundit të luftës së dytë botërore.
Partia Vëllezër të Italisë, emri së cilës rrjedh nga fjalët hapse të himnit kombëtar, gëzon një mbështetje relativisht të vogël 5 vite më parë, me rreth 4.4% të votave. Aktualisht, anketat tregojnë se kjo parti mund të zërë vendin e parë në zgjedhjet e shtatorit dhe të fitojë se 4% të votave, duke lënë mbrapa Partinë Demokratike të Qendrës së Majtë, të udhëhequr nga ish-kryeministri Enrico Letta. Sekretari i përgjithshëm i Organizatës së Kombeve të Bashkuara, Antonio Guterres, do të takohet të njëjtën në Ukrainë me presidentin Ukrainës, Volodymyr Zelensky, dhe presidentin turk Recep Tayyip Erdogan. Lajmi u konfirmua nga një zëdhënës i OKB-s, i cili tha gjithashtu se të premte Guterres do të vizitoj portin e detit të zi të Odesas, ku eksportet e grurit kanë rifiluar si pas një marveshjet e ndërmjetësuar nga OKB-ja. Zëdhënës i OKB, Stefan Edujaric, tha të martën se Guterres do të takohet me Zelensky në Lviv në Ukrajinën perëndimore, ku do të diskutojnë mbi situatën e tensionuar në centralin përthamor të Zaporozhës, me qëllim gjetjen e një zgjidhje politike për konfliktin me Rusin. Ukraina dhe Rusia kanë fajsuar njëra tjetrën për bombardimet pranë centralit bërthamor që ndodhet në Ukrainën lindore, të cilën forcat ruse e morën nën kontroll në fazat e hershme të pushtimit të dyre me 24 shkurt. Fabrika është ende duke operuar nga teknikë Ukrainës. Kombet e Bashkuara kanë thënë se mund të ndihmojnë në organizimin e një vizite të inspektorëve të Agjencisë Ndërkombëtare të Energjisë Atomike në Zaporozhë nga Kievi, por Rusia tha se çdo mision që kalonte përmes kryeqytetit të Ukrainës ishte shumë i rrezikshëm. Të shtunën Guterres do të vizitojë Qendrën e Përbashkët të Koordinimit në Stamboll, e cila përbohet nga zyrtarë rus, ukrainas, turq dhe nga OKB-ja, të cilët mbikëqyrin eksportet e drithit dhe pleherave kimike të Ukrainës në detin e Zi. Tre portet të detit të zi u zhbllokuan muajin e kaluar si pas një marveshje midis Moskës dhe Kievit, të ndërmjetësuar nga Kombet e Bashkuara dhe Turqia, duke bërë të mundur dërgimin e qindra mirave ton drith Ukrainas për blerësit ndërkombëtar. Kombet e Bashkuara thanë se marveshja synon të lehtësoj një krizë globale të përgjithësuar ushqimore. Në një përpjekje për të rritur normat e vaksinimit kundër lisë së majmunve, autoritetet në Los Angeles kanë hapur 10 klinika të reja për ata që duan të vaksinohen. Si pas autoriteteve lokale, kërkesa për të vaksinuar është e për e lartë. Guvernatori i Kalifornisë Gavin Newsom ka shpallur gjendjen e jashtëzakonshme sa i përket lisë së majmunve, pasi numri i rasteve në këtë shtet vazhdon të rritet. Klinikat janë hapur në të gjithë vendin për ta bërë më të lehtë për banorët që duan të vaksinohen. Çdo klinik mund të vaksinojë rreth 200 njerëz në ditë, ndërsa më parë banorët duhet të linin në orar për takimin. Sipas autoriteteve, kërkesa është tepër e lartë. Autoritetet shëndetësore në lagjin West Hollywood, në Los Angeles, son se pasi numrat e infektimeve u rritën, ata u detyruan të hapnin më shumë klinika për vaksinimet. Që nga fillimi i gushtit, Kalifornia ka mbi 1000 raste të regjistruara të lisë së majmunëve. 400 prej tyre janë në Los Angeles, një rritje 100% nga vetëm një javë më parë. Edhe qyteti San Francisco po shoh një rritje të ngjashme dhe po përballet me mungesa të vaksinave. Estonia po vendos sankcione kundër Rusisë duke ndalur hyrjen e qytetarëve rusë me viza turistike në vendin më verior të Baltikut, sipas pasojë luftës në Ukrainë. Bashkimi Evropian, antarës e cilët është Estonia, tashmë ka ndalur rrëthimet ajrore nga Rusia, por rusët ende mund të udhtonin me rrugë toksore për në Estoni dhe me sa duket marrin prej ande fluturime për në destinacione të tjera europiane. Duke filluar nga 18 gushti, Estonia tha se do të ndalojë shumicën e rusëve që të hyjnë në vend përmes vizave të lëshuara nga autoritetet estoneze, duke ndërprekur shtu një rrugë të rëndësishme për në zonën Schengen të Europës pa pasaporta. Ministri i Jashtëm Urmas Reinsalu tha të hënës se të gjitha vizat e vlefshme Schengen, me përjashtim të disa rasteve humanitare, do të anulohen. Kreu i Rojës Kufitare ka thënë se pas fillimit të luftës në Ukrainë, numri i qytetarëve rusë që kalonin kufirin ka vazhduar të rritet. Turistët rusë që kalojnë kufirin në qytetin lindor Narva, thonë se qytetarët rusë nuk mund të ndëshkojnë për veprimet e qeverisë së tyre. Muajin e kaluar, Bashkimi Evropian ra dakord për ramtin e 7 sanksioneve kundër Rusisë. Letonia, Lituania dhe Republika Çeke kanë ndalur tashmë dhënien e vizave për shumicën e rusëve, ndërsa Finlanda dhe Estonia së fundmi kërkuan që BE-ja ta bëjë këtë përmes një veprimi të përbashkët. Ne do t'i bëjmë një propozim zyrtar Komisionit Evropian përmes paketës së 8 të sanksioneve për të kufizuar gjithashtu ose për t'i dhënë fund në mënyrë efektive lëshimit të vizave Schengen dhe gjithashtu për të bërë një rishikim të vizave ekzistuese të vlefshme në të gjithën zonën Schengen, tha ministri i Jashtëm i Estonisë. William Levy është një ndër aktorët më të famshëm në botë, i cili u bë njohur me rolet në telenovela spanjolle. Së fundmi aktori u bë një nga protagonistët e Starlight Gala, një gjarë bamirësie në Spanjë që mblodhi personalitete të mëdha nga vendi evropian. Në këtë ceremoni u organizua një ankand ku ofrua puthi aktorit kubanez Levy. Gjithë ankandit u prezantuan vepra të ndryshme, megjithatë momenti më i spikator ishte oferta tre puthive nga William Levy, për të cilat u ofruan shifra 6000 euro, 10000 euro deri në 12000 euro. Në klipet e publikuara nëpër rrjetet sociale, vajza që mori puthin e aktorit me vlerën më të lartë ishte Sandra Garcia San Juan Machado, bashkëthemeluese e Starlight Group.
Dy reperët italian, Jordan Jeffrey Baby dhe Traffic, kanë sulmuar një emigrant. Gjarja ka ndodhur në provincën e Monzës, ku dy autorët kanë kërcënuar 41 vjeçarin me origjinë nga Senegali. I kanë shkatëruar bicikletën dhe më pas videon e kanë postuar në rrjetet sociale. Emigranti po ecë përgjat nën kalimit të këmbësorëve në stacionin Karnate, kur pa dy djem që ju afruan. Ata filluan të bërtasin, më pas i kanë zer fikat dhe kanë kërcënuar me vdekje. I friksuar ai ka braktisur bicikletën dhe çantën e shpinës. Duam të të vrasim si AZ, kanë thënë ata ndërsa e ndiqnin me thikë në dorë. Jordan 25 vjeçari nga Brianza, si dhe Traffic nga Roma, janë emra të njohur për policin pas e akuzohen për grabitje. NBA njoftë të martën se nuk do të caktojë ndeshje në ditën e zgjedhjeve më 8 nëntor 2022, të përputhur me përqendrimin e ligës në promovimin e angazhimit qytetar jo partiak dhe inkurajimin e tifozëve që të bëjnë një plan për të votuar gjatë zgjedhjeve afatmesme. Gjatë muajve të ardhshëm, ekipet do të shpërndajnë informacion mbi procesin e votimit në shtetin e tyre dhe afatet e regjistrimit të votuesve, dhe po inkurajojnë të gjithë që të komunikojnë këtë informacion me familjarë dhe miqtë për të siguruar që të gjithë kanë një plan, tha NBA. Morën në votë një organizatë jo fitimprurëse e bashkëthemeluar nga ylli i Lakers ave LeBron James, bërë thirrje nga NBA dhe ligat e tjera të përdorin arenat ose ambientet e ekipit si qendra votimi gjatë ciklit zgjedhor 2020. Në gusht 2020, NBA dhe Shoqata Kombëtare e Basketbollistëve njoftuan një marrëveshje për të dhënë fund një greve të egër që filloi brenda flluskës së ligës Walt Disney World Resort. Milwaukee Bucks refuzuan të ndeshin në play-off kundër Orlando Magic si formë proteste pasi policia qelloi Jacob Blake në Kenosha, Wisconsin. Protesta e tyre u përhap në të gjithë ligën. Komisioneri i NBA Adam Silver dhe drejtori ekzekutiv i NBA Michelle Roberts lëshuan një deklaratë përbashkët duke thënë se ndeshjet do të rifillonin pas së dyja palët të arrinin një marrëveshje për të adresuar shqetësimin e lojtarëve. Përveç krijimit të një koalicioni të ri të drejtësisë sociale, Roberts dhe Silver thanë se guvernatorët e ekipit do të vazhdojnë të punojnë me zyrtarët e zgjedhjeve lokale për ta kthyer objektin në një vend votimi për zgjedhjet e përgjithshme të 2020-s në qytetet e aplikueshme. 23 ekipet e NBA morën pjesë në iniciativë, me një numër arenash të përdorura si vend votim. Manchester United është në fund të tabelës së Premier League, pasi humbi dy ndeshjet e para. E ardhmja e goleshënuesit më të mirë të sezonit të kaluar, Cristiano Ronaldo, është e pasigurt. Sulmuesi portugez nuk shitet dhe ka një vit të mbetur nga kontrata e tij me United. Ka opsionin e zgjatjes edhe për 12 muaj të tjerë. Cristiano Ronaldo mund të lejohet të largohet nga Manchester United këtë muaj nëse Erik ten Hag vendos se largimi i tij do të ishte më mirë për klubin në vazhdim. Pozicioni i United nuk ka ndryshuar dhe Ronaldo nuk është në shitje. Ai ka ende një vit të mbetur në kontratë në ti dhe United ka mundësi ta zgjasë atë edhe për 12 muaj të tjerë. Sky Sports News raportoi të hënën se Atletico Madrid dhe Chelsea ishin ende dy destinacione të mundshme për Ronaldon, nëse United ndryshon qëndrimin e tij dhe e lë të largohet. Megjithatë, ka figura të larta në të dy klubet që nuk janë të bindur se duhet të nënshkruajnë me Ronaldon. United ka pasur fillimin më të keq të Premier League në 101 vite në ndërtimin e Erik ten Hag, me një humbje në fundjavën e parë ndaj Brightonit e ndjekur me shpejtësi nga një humbje modeste 4-0 jashtë në Brentford të shtunën, United qëndron në fund të tabelës. Ndërkohë, e ardhme e Ronaldos në United është në dyshime serioze me 37 vjeçarin, që dëshiron të largohet nga Old Trafford këtë verë në favor të bashkimit me një klub në Champions League.
Një vajzë apo grua gëzonës e duhet të gëzoj lirin dhe të drejtën e zjedhjes për të mbuluar e dekoruar kokën e saj, jo vetëm për arsyre atje apo stili, por edhe feje. Unë prej vitesh kam bajtur flok të gjatë dhe i kam mbuluar e zbukuruar ato me aksesor të ndryshëm, përfshirë këtu shami, shall, kapele, kapuçë, rrethe të tjera. Përdorimi këtyre aksesorve ka qenë varësi të motit dhe zhvillimit të ndjenjësime estetike. Ndërsa një mikesha ime muslimane që prej moshës 18 vjeçare kur filloi studimet universitare, i ka mbuluar flokët e saj me një lloj shamie, që ajo e quan hijab. Shami të cilën i ka të ngjyrave të ndryshme, pra koka ime, zgjedhja ime për sa kohë jemi në moshë madhore. Mbulesa e kokës apo gjithë trupit kthehet në një problem në gjykimin tim kur ajo u diktohet vajzave shqiptare, antare të familjeve besimtare që në momentin kur zhvillimi i tyre biologjik u jep sinjalet e para të përfundimit të fëmijërisë. Kam theksuar fjalën diktohet dhe zhvillim biologjik, pasi kam dyshimet e mia që adoleshentët në Shqipëri apo Kosovë me zipresin të mbulohen kokë këmbë me veshje si ato të para 1400 viteve, të cilat me siguri nuk janë stiluar duke patur në mendje multikulturalizimin e sotëm dhe as dëshirat apo të drejtat e vajzave e grave, dhe gjithashtu dua të nënvizoj se vetëm biologjia nuk mjafton për të përcaktuar momentin e ndryshimeve të stadeve të zhvillimit të njeriut. Megjithatë, duke u ndodhur para faktit që shumë shqiptari përkasin besimin islam dhe mirë apo keq e praktikojnë atë, do doja të dija se pse është krijuar një degë shqiptare e besimit islam, në kuptimin e përshtatjes së praktikave me kulturën, zakonet dhe traditat shqiptare, pasi me sa di unë, falja, rituale dhe veshjet janë kryesisht me bazë arabe, pavarësisht se Islami ka degë të ndryshme me përqendrime kryesisht në Arabi, Egjipt, Iran, Irak, Indonezi, Turqi, Afrikë e të tjerë. Dikush mund të thotë se feja nuk është status partije që të ndryshoj si pas oreksit të antarësisë dhe kryetarve. Por a nuk është ekzistenca e degëve të ndryshme të gjitha besimeve, përfshirë këtu islamin dëshmi që doktrinat shkruan e rishkruan, riformulohen e përshtatem, a është besimi në shërbime në funksion të paqes, dashurisë dhe zhvillimit shpirtëror të njerëzve. Sa do naiv t'ju duket pse mos të ketë edhe një version shqiptar të islamit, jam kurioze të di nëse jam pyetur ndonjëherë vajzat e gratë muslimane shqiptare, se si i duan simbolet e besimit që praktikojnë, në ç'mosh preferojnë të mbulohen dhe në ç'moment duan të përdorin shamin. Apo për interesa politike, ekonomike e zgjedhje diçkurtra, u janë ofruar zakone të gatshme e veshje arabe që operojnë jo vetëm identitetin personal, por edhe atë kombëtar të gruas shqiptare. Pasi burka, nikabi, hijabi, kimari, çadori apo alamira janë veshje të bazuara në kulturën e vendeve islamike dhe është mungesë vizioni e originaliteti, ofendim për kulturën dhe traditat shqiptare. A kulturim do të thoshin ekspertët që ato do të përvetësohen nga gratë muslimane shqiptare? Ndoshta sot një pjesë e vajzave muslimane mund të duan të përdorin vetëm shamin gjatë ritualeve fetare, sipas stilit të tyre dhe jo siç u dikton rregulloria e përkthyer gjuhë pas gjuhë, dhe pa e përshtatur me realitetin. Të tjera gra mund të dëshirojnë të stilojnë një veshje të posaçme për të falur në përputhje me modelet e kostumeve kombëtare. Disa mund të thjesht të duan të jenë të zhveshura nga simbolikat e kornizave të lira, për t'u falur shqip Zotit me çdo lloj veshje dekorimi në koka trup, duke besuar se Zoti është dashuri dhe dashuria pa kushte. Unë nuk shikoj askënd në zgjedhjet që bën në jetë, pasi jam e vetëdijshme se zgjedhjet apo mendimet e mia nuk mbajnë pushtetin e të drejtës dhe të mirës. Objekti i gjykimit tim janë të tjerët. Me të tjerë nën kuptoj rregullat politikat, kushtëzimet që u imponohen vajzave e grave shqiptare në emër të besimit, i cili shpeshherë është vrejtur të ketë lulëzuar në oborët e varfërisë dhe varësisë ekonomike, politike, kulturore, sociale e intelektuale. Klerikët fetar argumentojnë se mbulesa e grave është obligim, dakord nëse ky obligim ka konsetim të palëve të përfshira dhe ky konsens është me vullnet të lirë dhe palët vlerësohen të kenë kapacitetin e mjaftueshëm intelektual për të marrë vendime, sidomos kur kemi të bëjmë me rastet e të miturve dhe të rinjve që nuk kanë filluar ende pavarësinë nga familja. Organizata të besimit islam në Kosovë po kërkojnë lejimin e shamis në ciklet e arsimit të detyruar, domethënë para moshës 18 vjeç. Kryeministri Kurti e pokejin për shamin duke filluar nga mosha 16 vjeçare, duke tentuar të kurrjen e debatit në kritere numërore. Por në vend që organizatat islamike dhe politikane të përdorin të drejtën për arsim dhe lirimin e besimit fetar, për të përparuar agjendat e tyre, mirë do të ishte të hapnin dyert ideve mbi modernizimin dhe përshtatin e besimit islam me psikologjinë dhe etnografinë shqiptare.